Drejtan Prifti, lindur në Berat në vitin 1968, e shfaqi prirjen e tij për menaxhim, për të cilën edhe ishte diplomuar, që nga koha kur mori për herë të parë drejtimin e kesh në vitin 2000. Në vitet 1986-1999, Prifti studioi në Universitetin e Tiranës në Fakultetin e Filologjisë. Tre vite më vonë, ai do të kryente studimet për master në administrim biznes në Universitetin e New Mexico's. Më pas, Drejtan Prifti kreu një master një vjeçar në një prej universiteteve më të mira të botës, në Harvard, ku u thellua në fushën e administrimit publik. Prifti hyri për herë të parë në politikë si deputeti i pavarur dhe më pas në vitin 2009, deri në vitin 2011 ishte deputeti Lëvizje Socialiste për Integrim. Ai u bë ministër i ekonomisë, tregtisë dhe energjetikës së Shqipërisë nga viti 2009 deri në vitin 2010. Karriera tij nisi në vitin 1997, ku për dy vite mbajti postin e shefit të kabinetit, fillimisht i ministrit të financave dhe më pas i ministrit të punës dhe çështjeve sociale. Më pas në vitin 2000 Prifti do të emërohej në krye të Keshit për të pozicionuar më vonë shefi kabinetit kryeministrit. Në vitin 2001 ju zgjodh deputeti i Partisë Socialiste, por pas dy vitesh ju bashkua Lëvizje Socialiste për Integrim. Para se të bëhej pjesë e kësaj force politike, ai kishte drejtuar dikasterin e Ministrisë së Energjetikës, edhe MLSI-n u përfaqësua në parlament me mandatin e deputetit në zonën e tij në Libofsh-Shtëfirit në vitin 2005. Prifti u largua nga jeta aktive politike në vitin 2013.